Zbulimi në media i pjesëve nga dosja e gjyqit të humbur të qeverisë për mbylljen e Agon Channel kanë nxjerrë në pah të gjitha tiparet e shtetit të kapur, të korruptuar e klientelist që ka ndërtuar Edi Rama në këto 8 vite. Dosja në arbitrazh zbulon se Ëngjël Agaçin, njeriu më i afërt i kryeministrit, ka shantazhuar dhe kërcënuar Beketin për të ndryshuar qëndrimin editorial të Agon Channel. Nga të dhënat e publikuara zbulohet gjithashtu se avokatura e shtetit nën kontrollin e Edi Ramës dhe Ëngjël Agaçit nuk ka tentuar ta përgënjeshtrojë këtë dëshmi për të fituar çështjen 110 milion euro në gjyqin ndërkombëtar të arbitrazhit. Kjo sjellje mafioze e Edi Ramës u kushton shqiptarëve 110 milion euro, ndërkohë që interesat vazhdojnë dhe rriten çdo muaj. Edhe foshnjat duhet paguajnë 45 mijë lekë për dëmin e shkaktuar nga Edi Rama. Në aferën 110 milion euro janë konsumuar disa vepra penale. Më pakta është shpërdorimi i detyrës. Ky është një rast i artë që spak ti provoj shqiptarve se investimi i madh tek reforma në drejtësi po shpërblehet dhe abuzimi me pushtetin nuk kalon pa u ndëshkuar. Me fitoren e zgjedhjeve në 25 prill, afera 110 milion euro do të jetë një nga çështjet kryesore që qeveria e Partisë Demokratike do të hetojë. Kush ka përgjegjësi për faturën 110 milion euro, duke filluar nga Edi Rama, Erjon Veliaj që e shkaktoi prishjen e kësaj kontrate, Ëngjël Agaçi, avokatura e shtetit, apo kush do tjetër, jo vetëm që do të shkojë përpara drejtësisë, por do të paguaj me pasuri dëmin e shkaktuar prej 110 milion eurosh.